Prejtetorit të vitit të shkuar, shqiptarët po paguajnë më shumë kryesisht për ushimet dhe transportin. Muajt e fundit në sfidë për individet në vend, është kthyer edhe fatura e dritave. Janë të shumta familjet që për shkak të ardhurave të munguara të mos shlyejnë në kohë faturën e energjisë elektrike. Kësaj sfide janë bashkuar edhe bizneset e sipërmarrjet në vend, të cilat kanë rritur detyrimet ndaj OSHE. Të dhënat nga enti regulator i energjisë tregojnë se në gusht vlera e kamatvonesave si pasoje mos pagimit në kohë të faturave të energjisë elektrike nga familjet shqiptare arriti në 25.2 miliard lek. Ndonë se në rënje krahasuar me vitet para ardhse, detyrimet e prapambetura mbesin të larta, ndërsa qytetarët po vuajnë nga kriza e çmimeve. Ka pasur muaj që për shkak se nuk keni pasur le themi para në për momentin të keni shtyrë pagesën e faturës? E kemi shtinë. Ka pasë, shumë pak, po kam pasë. Që i kam shtinë, se i kam dritat në mëntim, se që unë i ne kam të ndohë, po. Edhe në momentin që ti e shtyrë në atë pagesën, ajo shoqërohet pastaj me... Me kam atë vënesë. Paguon ca para më tepër? Po. Në gjysmën e parë të vitit, numri faturave të lëshuara nga OSHE arriti në gati 6 milion. Nga këto, më shumë se 2.2 milion, ose thënë ndryshe rreth 37% e totalit ishin me kamatvonesa. Do me qenë korrent me to, sepse vini ndalit dritat. Ma mirë, shko paguj, ripa, domate, pa speca dhe... Sa keni paguar për këtë muaj? Nuk e di gruja e ka paguar, po... 150-170. Po janë të tara pajishjet, janë fonë, kuptonë. Të tjerë të moshuar, ngushëllim për të paguar faturën e dritave i gjejnë të fëmijët e tyre. Ma paguan gota ka 5-6 vjetë, që kur më ka dhe kur buri, unë s'paguaj, i paguaj në kalamajt. Po me atë që merni ju, me sasin e parave që merni, e keni... Nuk del. Prindrit e mi janë kohen, kështu që unë mundohem gjithmonë t'i sjell ndonjë gjë për ndim, sepse me pensione nuk e dalin dot. Përveç qytetarve të thjeshtë, borxhet ndaj operatorit të shpërndarjes e energjisë elektrike i kanë rritur edhe bizneset, qeveria e ujësjellësat. Detyrimet e sipërmarrjeve kanë arritur në 12.1 miliard lek, ndërsa ato të pushtetit qendror bashkë me ujësjellësat e zhytur në krizë në 23 miliard lek. Në kushtet që prej 10 muajsh vendi ndodhet në gjendjen e emergjencës së furnizimit, kombinuar me thatësirën e çmimeve të kripura në bursë, borxhet e rritura ndaj OSHE shtojnë rrezikun për kolaps në sektorin energjetik.